ta burëme gjithse tani janë plakur, kërkojnë të vinë prap me ne, gjenë stanë të dërgoshtunit. Ja njerës që majmen gjdo shtek e gjdo cak që ka kaluar brigata. Janë e këtë mulli totalishtik, ustrukshtik, ustruken me njëri tjetin atë natë pas luftimeve të rejtët e Skroskes, partizantë një batalionit brigatës së parë. Ata ishin të uritur e të lagur nga dëbora. Kërkonin e sopin e mullirit ndo një grim mili misri për të ngrenë, po atëherë këtu kishte vetëm akull e dëborë. Në vazhdim të ultimi tonë, ne mbritëm në të lishtë të ribrashtit. Hoxhi Qota, ish komandant batalionin e kone luftës partizane, naftonë në shtëpinë e ti. A i negostit me kafe e të regon për njarit e këtyre anëve. Qfar mali fshiet në këto biseda? Çdo ditë e luftës për ata që jetuan atë, është aq e lëmshme dhe aq e afërt, sa nuk qmallen dot se kulturi. Ne duam të ndahemi me Hoxhi Qotën, po e na thotë se do ta ndjek kolonën tonë gjenestanët me mushkën e tij të fortë. Mali Shebenikut është i thinjur nga dëbora. Ata që kanë jetuar inkursionin, e din mirë se çdo të thotë të kalosh rrezëve të ti përmes tufanit e furtunës. E doshme është rruga jonë, po e bukur. Këtu të del përpare një lum, ati një shkrep, dhe me tutje një përpjetë si ti. Në projnë e sheut, mushka që lavdoj Hoxhi Qota nuk mu të ngjitet e ngarkuar. Po partizani vjetër është ako më i fort, me gjese një këmbë e humbin e luft. Të duket sikur në Dragoshtun është organizu një festival rinie. Kanarën të ri nga Librashti, mësus, urheqës për njërësh, pëmin. Kanarën gjithashtu edhe mjeshtrit më të mirë të daullëve. Të rritë kanë shëqërinë të tyre, dhe me pleqë ndoshtat të tyre. Me konë që brigata e parë marshon të dritë periut, këta bura sot të thinjur kanë qenë ullëre fysit e saj në detin e pashkelur të dëborës. Gjatë orëve që ne ndaluam në këtë vend, të rive nuk u duroi pa njohë çdo gjë. Në këto kasolle pushoi në atarin e shkurtit vitit 1924 brigata, që marshonte zbathur dhe pangren, e dollur dhe gjakosur. Vetëm një force pashemut mund të bënte që asë një vështirësi të mos merri parasysh, për të dalë fitimtar edhe në betejat më të ashpra me natyren dhe armikun. Edhe një kasove tjetër. Këtu thot Aisha Kadiu, kanë dajtur shoko Mehmet Sheu me 20 partizan. Në mes të kësaj kasolje, dezi një zjarë të mas dhe ushtrin për të tharë. Unë i dhash komandantit Mehmetit Buk, dhe janë deu me thikë.
largohemi nga qarishta dhe përsërisi me vete plot emocion emrat e djemve dhe vajzave të Shqipëris që dhanë lullën e jetës për lirin e lumturin e Theut. Brigata Rinis, edhe sot ndoqi të njëjtë në rrugë nga kaloi brigata e parë sulmuese. U ishim gati me të ngjitur të malit, papritur kolona jonë mori përsëri drejtimin e projit nga ishim nisur. Kështu kishte bërë dhe brigata e parë, atë ditë që çante të rrëthimin. Udhët që po bëjmë nuk është lehtë. Jemi lodhur. Kemi edhe ndonjë të semur. Por për pjeta duhet të ngjitur, edhe pse ajo është nga më të vështirat. Do që të kalojnë për këto shtigje, do të bjerë në mendime për heroizmet e partizanve, që në çdo gurë e shkallë lanë njolla djaku. Për para shkallës të Gështenjes, mali letnit në duket si trotuar, me gjithë e shtimbuluar me dëborë. Kur arriu brigata parë në Zabzun, në këtë shtëpi ndodhi shkrimtari Hagis Tërmili. Ja se si shkruan ai në detajin e tij për takimin me partizanët. Edhe këtu ku jam strehu unë, erdhen një 20 shok. Kapotat që kanë janë si drasa të bardha nga që kanë ngri. Petkat e rreckosuna duke si ku janë gjitë për 7, për mi mërdhit edhe ma shumë. Disa s'kan aso pinga në kam, por kanë zemra nër kranore. U gullon gjak prej kamve, janë tunshëm e të lodhën, pse nuk kanë hangër, nuk kanë fjetë dhe s'kan pushu, veç kanë udhëtu e kanë luftu. Me gjithë këte, janë të fort e të naltë moralisht, janë titanë.